në zemër të maleve, rreth 35 km nga Rrësheni. Në mirëditë, në fillimin e viteve 50, u ndërtua një qytet i quajtur Kurbnesh. Ndërtimi i tij mbi një vend banim më të vjetër u vendos në raport me shfrytëzimin e minerave të bakrit dhe ndërtimin e 1960-ën të fabrikës së përpunimit të tij, e para e këtij lloji në Shqipëri. Kurbneshi në pak kohë mori një zhvillim kaq të madh sa numri i banorëve arriti në disa mijëra. Ndërtesat disa katëshe të banimit u shtuan e bashkë me to institucionet e shumta që funksiononin këtu. Nuk e di vitin se kur e ka marrë statusin qytet dhe vazhdon ta ketë, domethënë, por që tani ma është ish qytet, sepse s'ka banor. Nuk mund të them se s'ka pas qyteti, por gjithë njësia kishte rreth 8.000 banor. E përbër nga qyteti dhe 8 fshatra. Shumica kanë që këtu, apo? Shumica këtu, pa tjetër. Qyteti është, tani nuk as pamjen e qytetit, si gërmala, këto ndërtesat e vjetra, janë prishur. Po ecim në shëtitorin e dikurshme të qytetit të Kurbneshit, ku çdo ditë kalonin disa mijëra banor. Këtu ndodheshin pika të shumta shërbimi, një pjesë e institucioneve të zonës, kishte hotel, kishte qendër kulture, një kinema, në krahun tjetër edhe pallate të shumta katërkatshe ku qëndronin banorët. Shumica këtyre ndërtesave sot janë rënuar apo kanë drynë në portat e tyre. Megjithatë, ka ende shumë pak familje që jetojnë këtu, në këtë qytet të kthyer sot në fantazm. Çfarë ndodhi me Kurbneshin dhe si jetojnë ende këto familje në këtë vend? Për kohën ky qytet kishte një rëndësi të veçantë. Kjo për shkak të cilësisë së lartë të bakrit që nxirej këtu nga nën toka. Madje bakri i ktushëm, me sasinë më të madhe se në çdo vend burim tjetër të kohës në Shqipëri, përmbante si bashkëqyrues edhe arin. Pikërisht nga këto galeri, uzina e rafinimit dhe përpunimit të bakrit në Rubik merrte furnizimin më cilësor për metalet e çmuara. E gjithë kjo qytetë u ngrit në funksion të këtyre galerive dhe pasurive që dilin për kohën nga to. Sipas të dhënave, më se 180 punëtorë kanë vdekur ende pa mbushur 50 vjeç, si pasojë e silikozës. Lerit, po ma. Me në lishë gjithë ma. 30 vjetë këmë punu më një. Shumitë që kanë vdekë këtë. Se ishte në smungje të keshë kjo. Nga silikoza? Silikoza. Ka pas sa dushë, ka që në gjallëri e mojë. Hikën një bënë gjithë, hikën. Në qëtë s'ka, qëtë janë dy familje që ke rriu në një palatë ka unë, vetë dy disë në palatë. Edhe një trej familje këtu, 5-6 familje. 5-6 familje gjithë qytetit? Gjithë qytetit, e një qytetit, se s'ka është, 6 familje, s'ka tjene. Se të s'kim po vërnë, me shkote poshtë. Vinë të livurë, se la marrin ne, s'kim poshtë. Po pëse s'ka furgon të gjithë? Po s'ka se, thot e tjetë me 2 vetë, se merë, me 2-3 vetë, s'ka njërës. Thank you.
Qyteti shërbeu gjatë kohës së komunizmit, edhe si vend internimi, për mjaft nga familjet e njohura të goditura nga regjimi. Këtu kanë kaluar vitet e jetës, jo vetëm familjet e Koço Theodosit, por edhe të Bardhyl Belishovës e Kadri Hasbiut. Djali i tij Agroni, një ish futbollist i Dinamos, në vitin 1989 u vetvra, duke hedhur veten në erë, në brëndësi të njërës prej galerive. Të paktën kështu u njoftua zyrtarisht, edhe pse shumë studiues e kanë vënë gjithmonë në dyshim këtë fakt. Në mërë shtetore, kanë qënë një matë në marri. O sot si jetohet të? Si jetohet në qalë në vafit të skanshme, në vafit pëllot. Tu s'ka asë gjënë, parë. Asë që më s'ka. Qëftë të, ashe. Ti sënë të kështë dy njerës. Kjo është shkolla e dikurshme 8-vjeçare e qytetit, ku për secilin vit kishte të paktën dy paralele. Bankat, kariget, mjetet e ndryshme mosimore, u morën me njëherë pas braktisjes së plot të saj. Vetëm drasat e zeza, dikund kanë mbijetuar, si për të kujtuar, se kjo dikur ka qenë një shkollë. Në kratë të saj, shkolla e mesme e dikurshme, që sot shërben vetëm si filore, për ata pak nxënës që vinë shumicë dërmuese nga rrethinat e Kurbneshit. Në ndërkohë që kjo tjetër godinë e madhe ka qenë spitali, ku sot jeton një familje. Ky ka qenë spitali? Po. Spital po, ka ndodhën të këtemen, kom një këtonë. Ky ka qenë spitali po? Po, se u shem, po, spitali ma, nga qa. Kanë qënë 5.000 banorë këto mëri. Këmë marrë ka herën të. Kur ke artë tu? Këto këmë marrë më 63-in. Zbot, asë bordja vetëm, asë dërzma vetëm. Tu kimi metë, Halli i zionit, si në galon të. Minjer pas viteve 90, kur minjer andalis së punuari, banorët u larguan masivisht. Në 1997, të forte njerës pas tyre, nisën të zbërthejnë të gjithë fabrikën e Kurbneshit, duke nisur nga makinerit e saj, që përfunduan për skrap në Mal të Zi, dhe për të vazhduar, deri tek Tullat. Kështu ndodhi me pjesën më të madhe të godinave të qytetit. Shishton, katë, ndërë të zatit. Si së mërzit, se me asë një, s'ke me lajet e me pullet, e me shatë gazën rakenje, me kajtë bo më abet. Miru pafshim! Miru pafshim! Miru pafshim! Shëndet! Si pas dokumentave, të paktën që prej vitit 1671, i mëzot Mark Skura, në një dokument dërguar në Rom, qartëson se fshati Kurbnesh, kishte aso kohë 10 shtëpi me 120 banor. Kjo shifër u disafishua kur këtu u ndërtua një qytet, jeta e të cilit zgjati rreth 4 dekada. Sot Kurbneshi, që mban ende statusin e qytetit, i cili mund të shfuqizohet vetëm me vendim parlamenti, ka më pak banor se ç'kishte 351 vjet më parë. Kurbneshi është ndoshta simboli shumë qendrave, të cilave nuk u është dhënë kurrë asnjë mundësi.
asnjë projekt, asnjë investim serioz, asnjë vëmendje që do të shpluroste pasuritë shumëta natyrore për të dhënë pse jo një mundësi banorëve të mbetur. Sot ata jetojnë me shpresën se një premtim i vjetër, realizimi i rrugës që lidh me Lurën do të përfundojë dhe kjo rrugë do të kalonte edhe këtu. Sigurisht është vetëm një premtim, por banorët shpresojnë se ky premtim më në fund do të realizohet. Sot për sot, ky është Kurbneshi, një qytet me shumë ndërtesa të mëdha, një pjesë e mirë e cilave janë rrënuar dhe me shumë dryn në portat e tyre. Dhe mbi të gjitha, ku kanë mbetur vetëm një grusht banor. Ky është Kurbneshi, një qytet i ngrirë. Për Shqipëria Tjetër nga Kurbneshi, Marin Mema.